Problemi është që Aleksandar Jablanoviqi doli nga fushota. Të gjithë ndërkombëtarët, unë ju sugjeroj të merren si u bë që Aleksandar Jablanoviqi dy ditë para zgjedhjeve doli nga fushota. Ai ka qenë fituesi i sigurt. Ne kemi qenë gatshëm ta pranojmë sekretar komune. Po të ishte Aleksandar Jablanoviqi kryetar komune, unë njësoj me policinë do ta mbroja Aleksandar Jablanoviqin ndaj sulmeve të kësaj milisie fashiste atje, të këtyne ekstremistëve të dëmshëm, me të cilën kur nuk dua t'i barazoj qytetarët sërb. Komuniteti sërb në veri, po dhe ku dhe tjetë, asë njëherë nuk bënd të barazohet me këta eksponent të dëmshëm. Bile ata e në hall me ta. Bile ata e në hall më shumë se ne me ta, sepse i kanë edhe ma ofër. Unë nga konsideratat e të tjereve të se të dëgjoj me vëmendje, nuk mund të shëndrohem në shkeles ligje e kushtetutë në Kosovë. Në dialog, i gatshëm, i përkushtuar, mirë po në Kosovë, ligjë edhe kushtetutë. Vetëm kur kjo të ndodhë, kur të kemi sundim të ligjit, i cili i largon këto trazira të dhunshme, këta ekstremist e grupe kriminale, në mënyrë graduale dhe proporcionale, do të mund të zvoglonim edhe ne, pranin e policisë tonë në këto ndërtesa.